Dakor, miq të dashur, pa humbur kohë tani do të mirëpresim në studio një personazh që është sa i kulturës, aq edhe i aktualitetit, sa social, aq edhe showbiz, por sot do të vi për festivalin e filmit 48 orësh, 48 orëshi tashmë quhet, por në fakt emrin zyrtar ka 48 Hour Film Project dhe pashmangshmërisht është ai që e di që po mendoni se është Robert Alia i Dragot. Mirëmëngjes, monsieur. Mirëmëngjes, Flavio, mirëmëngjes nga 48 orëshi. Edhe i targuar tani më. I certifikuar dhe i targuar, po. Do me thënë tani të mungon vetëm një nga ato makinat e të Fordve, targën personale e ke dhe je gati për rrugët e Tiranës, i përfshirë dhe i bërë njësh me turmën. Po, 1G, AMG do t'a desha. Nga këto gjërat. Ferrari. Por ndërkohë me qatë del aktualisht, apo je më modest kështu në përzgjedhje? Nuk e di, nuk më dukesh tipi që të shoh në timon. E si shumë në kom. Praktikisht arsye kryesore është që unë urrej trafikun, nervozohem shumë edhe më pëlqen shumë të eci në kom pastaj. Kurse në Tiranë kam në veçanti më pëlqen në kom, sepse kam shumë koneksione fëminore aty, më sjell në fëmijëri Tirana. E mirë e keq, ajo që është mua më jep një dimension që nuk e gjej kollaj, kupton, edhe bëhem fëminor, bëhem tekanjoz, bëhem çat dushni. Më pëlqen për këtë gjë dhe prandaj edhe eci shumë kam qef ta prek fizikisht Tiranën. Por ndërkohë Tirana është e bukur edhe në fundjavë dhe një nga këto fundjavë do të jetë veçanërisht e bukur se do të zhvillohet festivali i filmit 48 orësh, apo projekti i filmit 48 orësh, në fakt, me metrazh të shkurtër. Robert është një projekt, le themi është fëmia yt i fundit, ai që llastohet më shumë nga tjerët, nuk i e ndar atij, vazhdon ta trajtosh me të njëjtin pasion, ndërkohë prurjet ndër vite kanë qenë spektakolare. A ke frikë në një edicion se mos nuk do ketë krijimtari, nuk do ketë prurje? Si e ke marrëdhënien me pjesëmarrësit? Po, është krijuar një komunitet shumë i mirë, Flavio, ka njerëz si të pjesëmarrës, me që the, artista, kinast të rinj nga gjitha trevat shqiptare që kanë ardhur, edhe është një komunitet shumë kreativ, në fakt shumë alternativ. Më them është janë djemë dhe vajza të rinj, ambicioz që bëjnë pak thelbin si thosh, e atij grupit alternativ që mund të ketë Tirana, se Tirana nuk ka kështu alternativash tjera. 48 orësh sjell një dinamik tjetër, sepse është me vërtet sjell përveç faktit që një mundësisë që njerëzit në vend që të humbasin kohën të bëjnë një film, flas gjithmonë për komunitetin kinematografik, artistik, por edhe një mundësi përfaqësimi internacional. 48 orësh sjell edhe një dimension tjetër në jetën sociale të njerëzve. Edhe në këtë sens nuk ka humbje. Humbje ka shoqëria në gjitha rastet, nëse nuk organizohet dot edhe të bëjë një film. Domethënë njerëz cilët studiojnë, bëjnë gjithë jetën e tyre, ndorrojnë të bëjnë kinas dhe nuk kanë qef të bëjnë një film, atëherë nuk e kuptoj këtë. Unë vetëm time se kam kuptuar një herë të jem piktor dhe mos pikturoj. Do të them të gjithë ne gjejmë vetëm brenda profesionit edhe ëndrave tona dhe duhet ato t'i bëjmë realitet. 48 orësh ta jep shans. Edhe shkurtësia e cila është e parapërcaktuar 48 orësh, e bën akoma më magjike sepse sjell një dimension tjetër, sjell një nevojë që kanë shqiptarët për të mbaruar gjërat, sepse ne jemi s'dua ta egzagjeroj popull që bla bla, po jemi pak dembele, jemi pak projektet në fund. Kupton, kemi qef t'i fillojmë, por mos t'i mbarojmë. Ndërkohë këtu është kusht mbarimi. Dhe është një proces edukimi kinematografik që kam nevojë të gjithë, sepse mund të jemi kinas shumë mirë, po të gjithë e dinë kinastët vetë që kanë shumë projekte në përsirtare të filluara, të pambaruara, edhe këtu nuk bëhet fjalë për mos ta mbaruar, sepse është qëllimi kryesor, dorëzimi mbas 48 orësh. Pastaj, filmi më i mirë shpërblet shumë, Flavio, është ka shpërblimet më të mira që mund të ketë Shqipëria, që as është bërë fjalë. Edhe shpërblimet janë
sepse unë besoj te meritokracia dhe besoj edhe tek nevoja që ka komuniteti artistik Për për të stimuluar. investime dhe për të mbështetur. Edhe nuk them që këtë që po bëjmë ne si dysetorësh është një gjë që e zgjidh fare. Është simbolike, po është një mesazh që këta njerëz që neve kërkojmë që të na përfaqësojnë drejtësisht edhe të ngrem pak nivelin tonë sepse jemi dobët, tani mos i fillojmë kësaj gjë. Robert, pikërisht kjo frazë dua të ndalojmë një sekond, nëse më lejon. Gjithë e dim qasjen tënde publike ndaj fenomeneve të aktualitetit, ndaj ajo që është jeta jonë sociale, qytetaria e Tiranës dhe e Shqipërisë, edhe pavarësisht kritikave tua të ashpra, ashtu si edhe me komunitetin artistik, ashtu edhe me komunitetin urban, jetësor real të Shqipërisë, duket sikur sado je i mblefosur, qortues, kritikues, ashtu edhe nuk e humb asnjëherë entuziazmin për të përpjekur edhe për një mundësi tjetër dhe për një projekt tjetër dhe për një hap tjetër. A e ndjen këtë te vetja apo është refleks automatike dhe as nuk e kupton që e bën? Absolutisht që kjo është automatike, po është edhe vërtet çfarë them sepse është si familje kjo. Unë besoj që neve unë kam qenë vet i ri, i pasionuar dhe doja të bëja shumë gjëra dhe ndërroja dhe isha në një kontekst tjetër fare, diktatura, limitet, rreziqet e gjitha këto që i kemi sërthë. Sot nuk janë këto, sot ka vështirësi tjera dhe unë besoj që kjo një person i cili për shembull rastin tim me që po flasim për këtë gjë ka mundësi të ofrojë diçka për të tjerë në nevojë ose për një komunitet artistësh të cilët kanë pasion, kanë ëndra gjitha, por nuk e realizojnë dot, është një gjë e mirë. Edhe këtu automatikisht ti futesh si thua, në petkun e një prindi që edhe pse i zhgënjyer, nuk do të thotë gjë, kupton? I dorëzuar. Mund të zhgënjehemi, po duhet të vazhdojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Se sa jemi ne të vendosur për ta vazhduar këtë aventurë. Kjo dysetorëshi është 13 vjet në Shqipëri. Edhe unë naqem kur vëre që në të gjitha studiot Shqipëri, filmike, televizive, ke 48 gjë që edhe kanë dalë artistë jashtëzakonisht talentuar. Kjo në fakt ishte pyetja ime e radhës, a ke marrëdhënie, a i konsideron kolegë ata që kanë dalë nga 48 orë që ruan raporte me ata, i ke takuar në projekte dhe në hapësira tjera? Gjithmonë kolegë, Flavio, gjithmonë kolegë. Gjithmonë janë çuna që i jap edhe m'japin, e kupton? Të shohim një foto të Gentit Deçkës nëse nuk gaboj në këto momente dhe aktorë tjerë tani më pas. Në promo duhet jetë 48 orëshit. Do ka shumë personazhe, ndoshta edhe s'jam në atë spot, po që janë njerëz shumë të talentuar që po japin kontribut gjigant nëpër televizion, në kinema, nëpër studio filmike ku janë, domethënë me produksionet ndryshme filmike ose televizive ose reklamash. Është një gjë e mirë, është një shkollë 48 orëshi. Po marrëdhënia me këta njerëz është speciale sepse janë të gjithë të apasionuar dhe kjo më lidh shumë fort me këta njerëz. Edhe janë shumë energjik, shumë ndërrimtar. Prandaj edhe kam kërkuar gjithmonë të ketë një shpërblim sa vjen edhe më interesant, më signifikativ, më domethënës kuptimi që i jep atyre një mundësi të blejnë një kamera për shembull që është shtrenjtë, të blejnë pajisje që të kenë komoditet, i jep një lloj komoditeti njerëzve që duan të fillojnë këtë gjë. A do të ketë një tematik këtë vit? Praktikisht përveç afatit apo është e lirë? Është e lirë. Unë respektoj mendimin edhe perceptimin e jetësor të këtyre njerëzve që vinë aty. Absolutisht edhe respektoj dhe e mbroj bile me fanatizëm këtë gjë, por kur vjen puna te tematika shpeshherë unë e kam tendencën të them 2-3 gjëra, domethënë që të jemi sa më kontemporan në kuptimin e realitetit në cilin ne jetojmë dhe e shoh këtë si detyrim për artistët në veçantë që neve duhet të shqetësimet të kohës në cilën ne jetojmë edhe kjo më bën që shpeshherë unë t'i jap atyre disa këshilla rreth tematikës e rreth fokusit ku duhet ne të fokusohemi si çështje. Pastaj nga pjesa tjetër, ata janë detyruar të respektojnë rregullat të cilat janë që unë i jap atyre elementet e filmit, i jap personazhet, emrat, domethënë i jap një frazë filmike, i jap një element filmik që është një prop
që për shembull mund të jetë një çakmak, mund të jetë një flet votimi e manipuluar, mund të jetë çdo gjë që ka të pasur diçka nga realiteti shqiptar. Dhe ata me këto elemente ndërtojnë atë historinë që kanë vetë në kokë. E kuptoj. Dakord, atëherë ta rikujtojmë për çunat e gocët që po na ndjekin në këto momente dhe sidomos vajzave, kinasteve tona të reja i bëjmë ftesë për 48 orshin nga data 12 deri në 14 nëntor do të jetë 48 orshi ndoshta nga të parë dhe më interesante të jetës dhe karrierës së tyre, apo jo? Jo, është interesante në fakt si dinamik, si ngjarje, sepse është jashtëzakonisht intensive dhe në marrëdhënie me njëri tjetrin, ndodhin shumë gjëra të bukura. Këtë vit do të shtoj që ka një zhvillim të ri, Nena është bashkuar në këtë aventurë një institucion shumë i rëndësishëm i artit kontemporan siç është Harabel. Ata kanë përdorur konceptin dhe janë përfshirë, domethënë, në mënyrë si kur është projekti i tyre më tepër se unë në këtë aventurë dhe kanë sjell një freski dhe mundësira të reja. Kështu që edhe çmimet të vit e them, domethënë, e them hapur, do jenë më të mira se herët e tjera. Pak po luftojmë për këtë, se mos kush në Shqipëri çfarë ndodh. Kështu që çdo Atëherë do të jetë një nëntor interesant, Robert. Edhe do të takohemi kur të jesh në Tiranë për 48 orshin. Është java më e çmendur që mund të ketë qyteti i Tiranës. Ne kemi pas një javë të frikshme me 36 grupe filmike. Imagjino se cili grup në një mesatare 10 veta. Këta njerëz bëjnë film në qytet. Ti imagjino çfarë qyteti bukur është. Sa gjë e bukur, kemi bërë shumë produksione. Kemi gjetur 140 filma të shkurtër në këto vite. Ja, do na duhet tani një film për 48 orshin. Po, unë i bëj thirrje të gjitha edhe juve të televizionit, sepse keni ide, keni ato shqetësimet tuaja, ju mund të bëni diçka shumë të bukur. Do të bëni një grup kameraman, keni skenarista, keni regjisora, keni speakera, keni. Sigurisht. Do të bëni një gjë shumë. Ky regjizori dhe ky speakeri i emisionit përditshëm, Robert, ai 48 orshi i fundjavës është gjëja më e shenjtë që ekziston, se nuk ka asnjë mundësi tjetër për të rekuperuar ezaurimin. Urdhro? Ne kemi pas një episod lezet pas. Po, sigurisht. Ishte si episod film. Ishte një episod filmik, madje ai është një set simpatik për të xhiruar një tjetër film nëse do ketë leje për të xhiruar tek Vila e ish diktatorit. Megjithatë, Robert, unë të mirëpres kur të jesh në Tiranë për të takuar nga afër dhe për të folur sërish për 48 orshin. Për momentin falenderoj dhe të përshëndes. Shumë faleminderit edhe gjithë edhe audiencës. E përshëndesim Robert Aliaj Dragot dhe 48 orshin e timi që dashur.